Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. BD-ja akuzon qeverinë në Maqedoninë e Veriut se në mënyrë të jashtëligjshme dhe jo transparente rriti çmimin e energjisë elektrike me më shumë se 50% për mbi 65.000 ndërmarrje mikro të vogla dhe të mesme. Sipas njoftimit të opozitës shqiptare në Maqedoni, çmimi u rrit nga 8.78 në 13.37 denar për kilovator. BD-i deklaron se ky veprim ndikon drejt për drejt në buxhetin e qytetarëve, duke rritur çmimin e produkteve dhe shërbimeve, si dhe duke dëmtuar likuiditetin e kompanive. Duke mos rritur pagën minimale, pagat në sektorin publik, një veprim i tillë do të ndikojë në përkeqësimin e standardit jetësor për qytetarët tanë, duhet në komunikatën e BD-s. Nuk do të ketë më rritje të pagave për funksionarët e lartë të Republikës Maqedonisë së Veriut. Kryeministri njofton se së shpejti në kuvend do dorëzoj zgjidhje ligjore. Но дополнително зголемување, тврдам дека функционерите нема да имаат и покрај тоа што има законска одлука и покрај тоа што има нивелирање согласно закон и така натаму за следната година, ќе донесеме на влада и тоа на моје лично барање на следна влада и на седмица одлука тоа да не се случи. Рити Ештеси осигурој че функционарат нук до ткен, еде пса ка вендим лиѓор, еде пса ка нивелим си пас лиѓет, е кшту ме рад пр виден арчем, до да дорзојм ни че вери ме нисмен тиме персонале че кјот мос ндот, декларој Хистрија Мицковски. Па ко ме пар, функционарат е лард пасуа një рити të рогаве, ме ред 78%. Koalicioni vlen si pjesë e qeverisës në Maqedoninë e Veriut deklaroi se BD-i po përpiqet me të gjitha forcat dhe instalimet e saj të pengojë punën e qeverisë së re vetëm për të shpëtuar nga përgjegjësia penale dhe për të mbrojtur pasurinë e fituar në mënyrë të jashtëligjshme. Sipas partive shqiptare në pushtet, miku i BD-s nuk janë shqiptarët me dinjitete të ndershëm në administratë, por ushtarët e verbuar partiak, të cilëve më shumë intereson udhësia e kriminalizuar në rreçitë të vogël sesa drejtësia dhe funksionimi i sistemit. Synim për mikun e BD-s është të nxjerrësh tre akte juridike për të detyruar sistemin e drejtësisë të ekstradojë një ish luftëtar të UÇK-s në Serbi përpara se të shprehet gjykata supreme, vetëm për të shkaktuar tensione dhe për të akuzuar Vlenin, deklaroi nga koalicioni i qeverisës në Maqedoninë e Veriut. Bashkimi Demokratik për Integrim vion akuzat ndaj qeverisë së Maqedonisë së Veriut për qasje monoetnike dhe krijimet të skandaleve. BD-i e ka konsideruar si të papranueshëm dhe të paralizueshëm propozimin e qeverisë që problemet me qytetin e Shkupit të zgjidhen në kurisë të shqiptarëve, duke ndalur ndërtimin e bulevardit Hasan Prishtina në rrugën për Kosovë si dhe nyjen që lidh Çajirin me rrugën për Kosovë. Në reagimin e BD-s, thuhet se nën qeverisjen e re në Maqedoninë e Veriut janë shtuar skandalet që po e dëmtojnë komunitetin shqiptar atje. Madje kanë akuzuar Vlen se ka në qeveri pas një kusht e vetëm për të pasuruar në kurisë të popullit. Rajoni. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë pranon nga misioni OSBE-s programin i cili do t'i digitalizojë disa nga operacionet zgjedhore. Kryesuesi i KQZ-s Kreshnik Radonici tha se pranimi i këtij programi shpreh dhe më tutje për kushtimin e komisionit për përparimin e procesit zgjedhor. Të gjithë së bashku, pa përjashtim, duhet të angazhoheni fuqishëm për zgjedhjet e lira, demokratike dhe sipas standardeve më të larta ndërkombëtare. Kosova duhet të vazhdojë të tregojë botës shembull e mirë në organizimin e zgjedhjeve. Konsiderojmë se edhe ngjarja e ditës së sotme, e cila vjen në kohën e shpalljes së zgjedhjeve të reja për kuvendin e Kosovës, është prej e për kushtimit të lartë të KQZ-s në avancimin e procesit zgjedhor në vendin tonë. Në këtë kohë të zhvillimit të madh të teknologjisë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po bën hapa të konsiderueshëm në digitalizimin e operacioneve zgjedhore. Gjatë këtyre viteve, KQZ-ja në përmbushje të rolit të vetë që buron nga Kushtetuta, ka punuar vazhdimisht për të përballur me sfidat e kohës dhe për të përmirësuar edhe më tej organizimin e zgjedhjeve. Softueri KQZ-s, i cili është zhvilluar në mbështetjen e OSBE-s në Kosovë, ka për qëllim të avancojë shërbimet e institucionit përvotuesit, subjektet politike dhe vëzhguesit të zgjedhjes. Ky program do të mundësoj votuesve nderimin e qendrës së votimit brenda komunës. Krahasaj përmes tij votuesit me nevoja të veçanta do të mund të regjistrohen nga shtëpia, ndërsa në ditën e zgjedhjeve KQZ do të mund të dërgojë një ekip të lëvizshëm për t'u mundësuar pjesëmarrjen në zgjedhje. Ndërsa për votuesit jashtë vendit, platforma elektronike do ta mundësoj aplikimin për regjistrimin e tyre. Ministri i Kulturës, Rinit dhe Sporteve Hajrullah Çeku në Kosovë kallëzon penalisht komunën e Prizrenit për rënimin e monumentit në mbrojtje të prerëshme kompleksi Saraj i Vjetër. Në një konferencë për media, Çeku tha se ky veprim i autoriteteve komunale është i dënueshëm dhe se kompleksi u rënua 2 muaj para se t'i kthehet shtetit kjo pronë. Kompleksi Saraj i Vjetër kishte hyrë në listën e mbrojtjes së përhershme 2 muaj para se të rënohej.
urënua me datën 27 maj 2024 nga pranari privat me qëllim të ndërtimit dhe të banim kolektiv, dërsa kjo u bë e mundur nga komuna e Prizreni dhe personat e tjerë të lartësekur të cilët konsiderojnë që kanë ndërshkelje të garantet e ligjit për trashëgiminë kulturore, kanë vetëruar pa autorizime ligjore duke keq përdorur detyrën e tyre sociale. Më njëherë pas marrjes së informatës së rastit, inspektorët konstatuan fillimin e rënimit dhe janë ndalur punimet. Më njëherë pas marrjes së njoftimit të rastit, inspektorët tanë të ITK-s kanë dalë në vend të ngjarjes ku kanë konstatuar se kishte filluar rënimi i asetit përmes dy akteve administrative të kundërligjshme. Dhe në pranimin e policisë janë vendosur shenjat zyrtare për ndalimin e punimeve dhe zyrtarisht në vendim të inspektoriatit të trashëgimisë kulturore janë dalur punimet e paautorizuar. Shefi i Shërbimit të Inteligjencës Amerikane William Burns në një vizitë surprizë viziton Bosnjën dhe Serbinë. Gjatë ditës së mërkurë Burns ishte në Sarajevo ndërsa të njëjtë zhvillon takime në Beograd. Një zyrtar i qeverisë amerikane i cili kërkoi të mos i përmendet emri, i tha radios Europa e Lirë se diskutimet e William Burnsit dhe bashkëpunëtorëve të tij me kreun e agjencisë së sigurisë inteligjencës, presidentin dhe ministrin e punëve të jashtme të Bosnjës dhe Hercegovinës më 20 gusht u përqendruan mes të tjerash tek përshkallëzimi i tensioneve nga presidenti i Republikës Serbe Milorad Dodik. Pas vizitës së drejtorit të Agjencisë Qendrore të Inteligjencës Amerikane William Burns në Sarajevo, presidenti i entitetit serb Milorad Dodik mohon çdo lloj përpjekje për të kundërshtuar sovranitetin dhe integritetin territorial të Bosnjës dhe Hercegovinës në përputhje me marrëveshjen e Daytonit. Përmes rrjeteve sociale, sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara, Milorad Dodik deklaron se lufta kundër terrorizmit është detyrim i të gjithë botës së lirë dhe në këtë kuadër vizita e drejtorit të CIA-s William Burns në Bosnjë dhe Hercegovinë është domethënse Bosnjë dhe Hercegovina është një bashkimi i entiteteve të barabarta dhe tre popujve konstituiv, prandaj qëndrimi i Zotit Burns se përgjegjësia për funksionimin e vendit bie mbi të gjitha komunitetet etnike është inkurajues, tha presidenti i entitetit serb Milorad Dodik. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Fillojnë hetimet për rastin e transportit të dyshuar të mbi 800 tonëve me mbetje toksike nga porti i Durrësit drejt Tajlandës më 4 korrik. Materialet dyshohet se kanë dalë nga zona ish metalurgjiku të Elbasanit dhe po i nështrojnë dhe hetimeve për të zbuluar përgjesit e shkeljes. Hetimet janë shtrirë në Elbasan dhe Durrës. Policia e Durrësit kreu procedurat paraprake të verifikimit dhe procedimit dhe procedimit penal, duke ja kaluar mëtej dosjen prokurorisë së rrethit. Policia konfirmon kryerjen e procedurave, teksa e dyshuar për transportin e mbetjeve si nën kontraktorësh kompanisë Sokolaj vijojnë hetimet për zbardhjen e ngjarjes. Dogana e Shqipërisë mohon lajmin e publikuar në disa media se në prill të këtij viti Shqipëria i ka dërguar Kinës 115 kontenier me mbetje toksike. Ajo se rënë se rasti i cituar nga media nuk është produkt me origjinë nga Republika e Shqipërisë, nuk është eksport nga Shqipëria, por një tranzit ndërkombëtar ndërmjet një firme nga Kosova dhe një firme zviceriane pa përfshirje në asnjë firme nga Shqipëria. Rasti i cituar nga media nuk është eksport nga Shqipëria, por një tranzit ndërkombëtar i produktit kontrakt zinku nga Kosova, informon dogana shqiptare. I rikthehen debatit politik zgjedhjet në marr. Me kërkesë të opozitës, Komisioni i Ankimimeve dhe Sankcioneve vendosi hapjen e kutive për 36 qendra votimi. Seanca e radhës do të zhvillohet ditën e ënë ku do të merret vendimi sipas relatorit Kolibele. Nga materialet zgjedhore në kutitë e votimit, opozita kërkon proces verbalin e mbylljes, listën e zgjedhësve të qendrave të votimit, librin e protokollit të mbledhjeve dhe regjistrin e veçantë. Autoriteti i medjave audiovizive në Shqipëri vendos një bashkëpunim me platformën TikTok që synon ndalimin e shpërndarjes së përmbajtjeve të dëmshme. Në to përfshihen videot ku shfaqet apo nxitet dhunë çdo lloji që përmbajnë gjuhë rrejtje, që shkeljen të drejtat e fëmijëve dhe komuniteteve, liritë dhe të drejtat themelore të njerëzit. Lajmin e ka bërë të ditur kryetaria Amas Armela Krasniqi në një postim në rrjetet sociale, ku ka sqaruar se në platformën TikTok është hapur për llogaritë e autoritetit një kanal në të cilin do të hidhen përmbajtjet e verifikuara nga ekipet e Amas si të dëmshme, për të ndjekur më pas zyrtarisht nga platforma për masa të mëtejshme. Bota. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë përpjekjet për të arritur një marrëveshje me Izraelin për kthimin e pengjeve dhe ndalimin e luftimeve në Gaza. Shtëpia e Bardh konfirmon një bisedë telefonike mes presidentit Joe Biden me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu. Biseda telefonike vjen pas vizitës në lindjen e mesme të shefit të diplomacisë amerikane Anthony Blinken, që përfundoi të martën pa një marrëveshje armpushimi mes Izraelit dhe militantëve të Hamasit. Presidenti Biden foli me kryeministrin Benjamin Netanyahu për diskutuar lidhur me armpushimin dhe marrëveshjen për lirimin e pengjeve si dhe përpjekje diplomatike për të ulur tensionet rajonale, thuhet në një deklaratë të shtëpisë së Bardh.
Hamasi kërkon të rreqen e plotë Izraelit nga Gaza përfshirë nga korridori Filadelfi, një rrip toke 14.5 kilometra i gjatë mes Egjiptit dhe Gazës. Izraeli synon të mbajë kontrollin e korridorit që pushtoi në fund të majit, pasi shkatroi 10 tunele poshtë, për të cilat thotë se kishte shërbyer për të furnizuar me armë grupet militante në Gaza. Jep dorëqen shefi i zbulimit ushtarak të Izraelit. Ai mori përgjegjësinë për dështimin e mbrojtjes së kufirit në sulmin e 7-tetorit të vitit kaluar. Me as 7 oktober, be ota shabat, lo amadnu bamsima hachashuva beyoter aleanu amunim, matan atra lemilchama. Ahrayut haelyona lekishalon agaf hamodein mutelet alai. Bishmi ubeshem agaf hamodein kulo levakes licha. Dështimi i korpusit të zbulimit ishte fajim, tha generali Ahoran Haliva gjatë ceremonisë së largimit. Ai bëri thirrje për një hetim kombëtar në mënyrë që të studiohen dhe të kuptohen tërësisht arsyet që çuan në luftën midis Izraelit dhe Hamasit. Rreth 1200 izraelit dhe të huaj u vran si pasojë e sulmit të 7-tetorit, shumica prej të cilëve civil, dhe 250 të tjerë u morën peng dhe u dërguan në Gaza. 109 pengje besohet se janë ende në Gazë, ndërkohë që 1/3 e tyre mendohet se mund të kenë vdekur. Vion kundër përgjigja Ukrainas e mbirosi. Inteligjenca Ukrainase njofton se dronët kamikaz Ukraina sulmuan aeroportin ushtarak rus Savaslejka në lindje të Moskës në rajonin Nizhni Novgorod. Një avion MG-31 dhe dy avion IL-76 u shkatruan dhe 5 të tjerë u dëmtuan. Ndërkohë në Rusi, disa shërbime online, duke përfshirë shërbimet e mesazheve WhatsApp dhe Telegram, pësuan bllokime të përkohshme për shkak të një sulmi nga hakerat, sipas Agjencisë Shtetërore të Kontrollit të Telekomunikacionit. Rusia deklaron se ka zbrapsur disa sulme me dronë dhe raketa të kryera nga Ukraina në jug të shtetit, përfshirë në Volgograd, ku ka shpërthyer një zjarr pranë një ndërtese të Ministrisë së Mbrojtjes. Guvernatori i rajonit të Volgogradit, Andrei Bosharov, tha se mbrojtja aerore ruse ka zbrapsur një sulme dronë në zonën e Marinovskës dhe shumica e dronëve janë shkatruar. Në rajonin Kursk, që gjendet në kufi me Ukrainën, dy raketa ukrainase dhe një dron u shkatruan nga mbrojtja aerore Rusisë, tha guvernatori i rajonit Alexei Smirnov. A shpërsohen kushtet e udhëtimit në aeroporte? Rregulla më të rrepta për lëngje dhe xhelat në bagazhet e dorës do të hyjnë sërish në fuqi nga 1 shtatori në të gjitha aeroportet në Bashkimin Evropian, tha nga aeroporti i Frankfurtit. Rregullat e reja do të lejojnë pasagjerët të mbajnë lëng ose xhel deri në 100 ml të paketuar në një qese plastike transparente me një vëllim maksimal për 1 litri. Ilaçet dhe ushqimi i lëngshëm për fëmijë përjashtohen nga rregullat e reja. Rregullat e sigurisë për lëngje dhe xhel u prezantuan për herë të parë në vitin 2006. Rregullat u lehtësuan në disa aeroporte ku bagazhet mund të kontrolloheshin duke përdorur skaner, por rifutja e masave më të rrepta është bërë për shkak se Bashkimi Evropian dyshon në besueshmërinë e skanerave të rinj. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.